Hapja zyrtare e sezonit turistik në Divjak është kthyer në një traditë festive. Muzik, sport, gatime tradicionale të zonës, ekspozit makinash retro, këngëtar vendas e të ftuar përcollën një atmosferë të ngrohtë festive këtë ditë të fundit të majit. Bizneset që operojnë brenda territorit të parkut për të përballuar kërkesat e turizmit kanë rritur cilësinë e shërbimeve dhe kanë shtuar kapacitetet e hoteleve. Për ofertën e këtij viti, bizneset ofrojnë ushqimet me bazë peshkun e freskët të lagunës dhe çmimet më të lira se në çdo vend tjetër bregdetar. Unë paraqikoj një sezon shumë të mirë, pa ta thënë vjet që do jetë një sezon për vjet që do jetë më mirë në vjet tjera, por këtë vit e paraqikoj shumë herë më lart, sepse shoh numrin e turistëve që po vjen duke u rritur. Edhe e shoh që turizmi ka filluar shumë shpejt nga çdo. Ne sapo kemi cilur sezonin, edhe shoh një dyndje e turistësh. Edhe pse mos vi, sepse Divjak ofron shumë gjëra të mira. Duke filluar nga preskia, nga natyrë kaq të bukur, kaq qet. Sipas kryetarit të bashkisë Divjak, pritet dyfishimi i turistëve krahasuar me një vit më parë. Kemi bërë përgatitjet maksimale, kemi filluar nga bregu i Rarës, të cilën e kemi filluar ta pastrojmë, do të shtojmë pastrimet më shumë, pastaj kemi ja dhënë lejet për kapse, për bizneset që të ushtrojnë aktivitet në atë pjesë rare, e kemi zgjeruar pak aktivitetin, kemi mirëmbajtur që të kemi energji elektrike 24 orë ndriçim dhe ujë të pishëm të janë që vjet, dhe gjithashtu do të ndajmë rrugën për shkuar atje.